përsëriseni pas meje. Zoti Jezus, unë vi për para teje dhe të falneroj ty që vdiqe në kryq për mëkatet e mia. Unë të kërkoj falje dhe pendohem të pranoj ty si Zotin tim dhe shpëtimtarin tim. Eja në jetën time dhe më ndrysho. Në emrin e Jezusit. Amen. Zoti ju bekoft.